Nëse një person do t'i drejtohet gjykatës me pretendimin se largimi i tij nga puna është i pamotivuar, ai nuk mund të rikthehet në të njëjtin vend, edhe nëse gjykata vendos në favor të tij. Kodi punës tashmë ndryshuar nuk i detyron dot privatët të rimarrin në punë një punëtor me të cilin kanë sjellur kontratën. Opozita kundërshtoi pikërisht këtë nen në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë. Zgjidhja e kontratës pa shkaqe të arsyeshme nga punëdhënësi është e pavlefshme. Atëherë, këto që janë hedhur në rrugë, qindra njerëz, si mbron ky kod? Se ky kod thotë që është i pavlefshëm, nuk i ia dhën asnjëri prej atyre që është hedhur në rrugë, nuk i është dhën asnjë arsye. Propozimi ka ardhur nga sektori privat, kur është diskutuar, në përgjithësi ato kanë bërë tre argumentime. Ato thonë që ne e kemi një raport mirëbesimi me punonjësin. Në momentin që unë me të nuk merren vesh, ai le të fitoj gjyqin shumë mirë, unë e paguaj një vit, se është vënë kompensimi me një vit pagë, por mos më detyron ta kthej. Se detyron ai, detyron gjykata. Ka vendim formës prerë. Fakti është se të mos sektori privat të ngrihet një njëri të thotë praktika ka treguar që asnjëherë nuk e ka marrë me zor. Nuk e detyron dot askush një person privat të marrë një punës vetëm me zor. Kodi punës vjen në tryezën e komisioneve parlamentare me një sër ndryshimesh që nga mënyra e punësimit, kontrata dhe leja e lindjes. Ndryshimet do të diskutohen me grupet e interesit në mbledhjet e ardhshme të komisioneve parlamentare.